Sa të lidhet me profesionin? Po dhe, se nashta ka të praktikuar. Në fillim, kur kom fillu me studiue, ta tham drejtën, e kom pas të vështirë, se s'mujsha me kajme, s'mu kajke. Kupton? S'mu kajke. Ama tash të ndoshta edhe me profesionin që lidhet, edhe pse në aktrim të dosh me kthy një herë, dy herë, tre herë, me bo të njëjtën, po Harxhohen diku. Jo, po nuk mundesh me majtë koncentrimin se ti, për shembull, i kije kamermanat, i kije teknikën, i kije regjisorin, i ki 100 veta mbrapa edhe ti s'mundesh me koncentru veç vetë. I ki njerëz për rrethe dhe mirë po kaj. Po, ta tham drejtën, mendoj gjana që mbojnë me kajt, sidomos për njerëz që i kom hupën, që nuk jetojnë, edhe më duhen shumë pak minuta, që më ka marrë malli për babën tem, edhe në moment që unë që tashti që folë, unë mua veç fillojnë më mush syt me lot, edhe për shembull e mushish synin mirë me lot, edhe kur vjen në kuadri, edhe e shtypi synin edhe më del loti. A realisht kum kajt, për shembull, për babën, s'kum kajt për rolin, sigurisht. Strategjia. E gjen vetëm. A une, për shembull, nuk kaj, veç me bo me kajt, be, po të bëj që deri në sabah nona, edhe të shma këtë syt, aj, a di heki ata të keshit, edhe të nesër më në qona, si kur gjë e qa. A beson ti, unë më të po ty tu kajt, unë ja nisi me kajt. E ndishme, e ndishme. Kaj, shumë, më ndalin lot. E ndishme, po. Më ndalin lot shumë lehtë, se di pse. A qan se po qan Dafina, a qan se po të kujtohet diçka ty? Jo, qaj se po qan Dafina, e ndjej dhimbjen e saj, E ndishme, edhe emocionale. E pas e kollaj në set, veç.